Hello, friends. Welcome back and happy Friday. Today it's November 28 edhe ne jemi këtu in Vlora, in Albania, vacation again in November, edhe pa humbur kohë po shojmë një herë pakës rrugës e pastaj fillojmë edhe këtu. We are in traveling. Yay. Çika. Ah, yeah. Wait, wait, wait. Shiko, o bora, snow in mountain. Shiko, jemi në autobus. Okay, we are in Vlora now. And raining. Më të mi kallëzu qështu. Ui, sa bukur. Qështu. Edhe po ecim. Të shohim se qa kemi. Po ju kallëzoj që tash. Ka, na muri nalt. Wave lover. Edhe qyteti. Jemi në qytet. Shiko se si e kanë zbukuru. Por nuk ka asgjë. Shiko. Mamma mia. Shiko. Shiko. It's Vlora City. Edhe po hecim. Vlora City. Raining day. It's a Christmas time. Wow, shiko sa e bukur. Sa fantastike. Kështu të. Okej. Ko. Më që jemi në një qendër tregtare këtu. Ma, qa është kjo kështu? Mamma mia. Nëse pa i këti. Palma. Lodrat. Ui. Okej, apo jam, shiko. Se sa bukur. Dhe jemi këtu, gjithandej është me festën këtu në Vlorë, edhe po ecim, po shkojmë. Shiu ka ndaluar edhe kjo është sheshi kryesor i qytetit që ka pas festën me dy trena. Uaj. Shiko sa. E jeni sa me të. Yeah! Sa. Wow! Shiko, janë duke përgatitur skenën. Më shko se çfarë skene, wow! Mamma mia! Pictures of you and I. Tears like Shiko. Ue, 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 ja ku jemi në hotel. My It's a room. Unë e heki që tu farë veç të shi adoni, kur thonë bu pak me hesi jashtë. Banjo. Edhe kështut. We going now for dinner, edhe unë do mi vesh qëto. Qëto çorapat edhe ja ku është shtrati im qëto edhe ja ku janë senet e mia. Qëto, qëto t'i kam marrë, qëto, qëto të shishet me ujë water, edhe këto hapat këto çanta, qëto po du me marrë, i vendosën edhe do sene. Qështut edhe qështut edhe qështut po du me marrë. Qështut edhe qështut është këtu edhe këtu. Edhe kjo pjesa kënina. We have here jacuzzi. Ma, shiko se sa bukur me këto këtu. Këto i mbyllur, këto e mbyllur edhe fantastike edhe dushi këtu, është? Bukur shumë mirë këtu, black me white. E, shiko kjo këtu, të gjitha këto poshtë fantastike bukur edhe këtu kalladontat edhe këto sapunat edhe të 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 edhe qëto qështut, qështut. Unë po më pëlqejnë këto kështu, ma, edhe kështu. Okej, ja kemi këtu me këto kështu edhe çorap. Dhe mia, we are ready. Okay, service bar in a room. Shiko, service bar in a room, shiko dy copa kështu, dy gota, water, tea, dy këto gotat këtu, sugar, edhe kjo këtu kështu televizioni, minibar, ka ujë, edhe këtu. Është lifti. Another room. Lifti. Shiko. Oha. Wow. Wow. A pa veselo je. Ja, ja ku është dhe përkule. Wow. Shiko, deti. Wow. Kjo pra është edhe tëra sa i përket edhe kësaj video të cilën ky pra ditë sot me të premte. Gjithë ju që pëlqen video mia bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha video mia në kanalin tim Lifestyle Channel. Bye bye and see you tomorrow me 29 November here in Vlora.